Mirdita, ju bëjmë dije të dhënat e 24 orëve të fundit të situatës COVID-19 në vëndin tonë. Situata epidemiologike në vënd, paraqitet e qëndrushme, mbështetur në identifikimin e rasteve të reja, në hetimin aktiv, si dhe në numrin e rasteve të hospitalizuara. Gjatë 24 orëve të fundit, janë testuar 186 qytetarë, si të dyshuar të prekur me COVID-19, dhe kanë rezultuar pozitiv 15 prej tyre. Shpërndarja geografike vijon si më poshtë, 13 raste nga Durrësi, 1 Tiranë, 1 Shkodër. Të gjithë rastet e konfirmuara janë kontakte të personave të rezultuar më parë pozitiv. Të shëruar janë 16 qytetarë. Në spitalin infektiv, gjendja vijon të mbetet e njëjtë, 15 janë pacientët e hospitalizuar, 3 prej tyre në terapi intensive. Deri më sot, janë konfirmuar pozitiv me COVID-19 në vëndin tonë, 964 qytetarë, 79% të cilve janë të shëruar. Në vëndin tonë, aktualisht janë 175 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Durrës, Kruj, Shkodër. Nga fillimi epidemisë, deri më sot janë kryer mbi 13.000 testime molekulare dhe serologjike. Deri tani, mbi 1.000 testime serologjike janë kryer në personelin shëndetësor me një pozitivitet rreth 8%. Ministria Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale fton qytetarët të jenë të kujdesshëm, të zbatojnë masat e vendosura. Për çdo shenjë klinike, lutemi kontaktoni në linjën unike të urgjencës kombëtare 127. Për informacionet të tjera rreth COVID-19, për këshillim psikologjik, keni në dispozicion linjën e gjelbër 0800 20 20. Faleminderit.